Wings of the Twinkle ndjekin aleatin e tyre të ri Orionin në Iridia, ku zbulojnë se bërthama është dëmtuar dhe as fuqit e tyre kosmik nuk e rregullojnë dot. Ndërkohë, Valtori kontakton me Orionin dhe i ofron një marrëveshje. Nëse Orioni neutralizon Wingsat, Valtori do të shpëtojë botën e Orionit.